Katër pacient me koronavirus kanë ndruar jetë në 24 orët e fundit, me shtyre një 43 vjeçar pas sëmundje të tjera. Specialistët konfirmojnë 102 raste të reja në spitalet Covid, janë shtruar 110 pacient, shifër rekord e pandemisë. Ekspertët nuk janë optimist për situatën e Covidit. Parashikimet janë që numri i infektuarve të rritet në fund korrikut dhe në fillim të gushtit. Brataj thotë se shkak është lehtësimi i lëvizjes dhe hapja e transportit publik. Kryeministri Rama rikthehet në Vlorë për situatën para zgjedhjeve. Socialistët i kërkojnë emërimin e një zëvendës kryetari tjetër në Bashkinë e Vlorës. Nisin diskutimet për zgjedhjet e përgjithshme parlamentare. Një lojë tjetër e rrezikshme për fëmijët ka nisur të qarkullojë në internet. Paralajmërimi vjen nga policia e shtetit, që thotë se loja quhet Jonathan Galindo dhe vën në rrezik shëndetin e të miturve nga 10 deri në 18 vjeç. Hashim Thaçi premton se do të dalë i pastër si loti nga akuzat e prokurorisë speciale për krime lufte. Në një mesazh pas kthimit nga Haga, presidenti i Kosovës kërkon unitet në dialogun me Serbinë. Kanë marrë fund ditët e freskëta të kësaj jave, nga e diela rikthehet moti i nxehtë në të gjithë vendin. Sinoptikanët parashikojnë një motë të nxehtë për të gjithë javën e ardhshme si pasojë e masave ajrore që do të vinë nga Afrika. Me mbrëma të gjithëve, mirë se vini në këtë edicion informativ këtu në Klan. Do të jemi së bashku për të njohur në një përmbledhje të zhvillimeve kryesore të gjithë ditës së sotme. Janë 4 pacientë të cilët kanë ndruar jetë gjatë këtyre 24 orëve të fundit si pasojë e Covid-19. Me shtyre është edhe një 43 vjeçar i cili nuk kishte sëmundje të tjera. 4 viktima të reja ka regjistruar në 24 orët e fundit Covid-19, duke çuar në 111 numrin e jetëve të humbura në vend. Një 43 vjeçar nga Kamza, pas sëmundje të tjera, i intubuar dhe në gjendje të rëndë për disa ditësh, nuk ka mundur të mbijetojë, edhe një 60 vjeçar nga Shkodra, një 64 vjeçar nga Durrësi në spitalin infektiv dhe një 61 vjeçar nga Tirana në spitalin Shefqet Ndroqi. Tirana vijon të kryesojë listën e rasteve të infektuara me koronavirus, ku nga sa i përket të infektuarve 102 raste janë pozitive, 67 vetëm në kryeqytet. 67 raste në Tiranë, 5 raste në Shkodër, nga 4 raste në Krujë, nga 2 raste në Berat, Kavaj dhe Peqin, nga 1 rast në Durrës, Has, Korç, Lezhë, Lushnjë, Vlorë dhe Sarandë. Në 24 orët e fundit janë shëruar 50 qytetarë, duke çuar në 2264 numrin e personave që e kanë fituar betejën nga fillimi i epidemisë. Situata vjen që të përkeqësohet se takon numrit të personave të infektuar, por njëkohësisht edhe vdekjeve, sikurse raportojnë ekspertët. Pritet një rritje e numrit të infektuarve në fund korrikut dhe në fillim të gushtit. Situata e koronavirusit në vendin ton po vijon të rëndohet çdo ditë. Krahas rasteve të reja të identifikuara Covid pozitiv, ka dhe shtrime të reja në të 2 spitalet Covid. Numri të shtruarve ka arritur në 110, shifër rekord kjo që prej nisjes së qarkullimit të virusit në vendin ton në 8 mars. Aktualisht në shërbimin infektiv në qendrën spitalore universitare Nën Tereza po trajtohen 82 pacient të moshave të ndryshme. 10 prej tyre janë në terapi intensive. Kjo është situata në shërbimin infektiv. Pamjet e publikuara nga Ministria e Shëndetësisë tregojnë se shumica e pacientëve po përballen me vështirësi me koronavirusin. Shërbimi infektiv ka një kapacitet për 120 shtretërish. Për të përballuar fluksin në rritje të rasteve që ka nevojë për shtrim, Ministria e Shëndetësisë ka vënë në funksion prej disa ditësh spitalin Covid-2. Në spitalin Shefqet Ndroqi janë 28 pacient që kanë nevojë për ndihmë të specializuar mjekësore pas infektimit nga koronavirusi. Për të frenuar përhapjen e virusit dhe rastet e shtuara në spital,
Mjekët dhe epidemiologët apelojnë për përdorimin e maskave si e vetmja mundësi për të mos u infektuar. Kreu i urgjencës kombëtare Skënder Brataj thotë se shkak për këtë rritje të numrit të personave të infektuar është bërë lehtësimi i lëvizjes dhe hapja e transportit publik. Java e fundit e Korrikut dhe e para e gushtit pritet të arrijë pikun e infektimeve nga Covid. Kreu i urgjencës kombëtare Skënder Brataj thotë se shkak për këtë janë bërë lehtësitë e lëvizjes dhe hapja e shumë sektorëve, si ai i transportit publik. Në disa nga këto vende nuk janë më vatra, po është transmetim komunitar, që nuk e dim nga e kemi marrë infeksionin dhe nuk dim dhe këtë gjurmojmë. Transporti publik, që është gati 2 javë, kështu që mbas 2-3 javësh ne presim gjithmonë që të ketë një rritje të numrit të infektuarve. I pyetur nëse vendi rrezikon mbylljen për shkak të koronavirusit, Brataj thotë se komiteti i ekspertëve në asnjë rast nuk rekomandon mbylljen e vendit, pasi do të kalonte në kolaps. Qoftë se rritet shumë numri të infektuarve, i të sëmurëve, numri të shtruarve në terapitë intensive dhe masa do të jenë shtrënguese, pa kaluar në kolaps ose në maksi emergjencë. Tirana, Durrësi, Shkodra dhe Fieri vijojnë të jenë qytetet me numrin më të lartë të thirrjeve për Covid në qendrën kombëtare të urgjencës. Se në vend parë është Tirana, e ndjekur nga Durrësi dhe nga Shkodra, pastaj nga Vlora dhe qytetet e tjera pak më pak. Kanë qenë që në fillim dhe vazhdojnë të jenë me numra më të mëdhenj. Gjatë 24 orëve në urgjencën kombëtare regjistrohen rreth 2400 thirrje, 600 më shumë krahasuar me një javë më parë. Por një rritje të numrit të personave që kanë ndruar jetë dhe njëkohësisht të infektuarve ka edhe në të gjithë botën. 600.000 njerëz kanë humbur jetën si pasojë e Covid-19 në mbar botën që nga shfaqja e pandemisë, teksa të infektuarit janë rreth 14 milion. Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka një situatë tepër shqetësuese. Vetëm të shtunën, sipas të dhënave nga Universiteti Hopkins, 927 persona humbën jetën, duke çuar totalin e viktimave në 134.729. Të prekur me virusin aktualisht janë mbi 3.2 milion persona, ku vetëm të shtunën u shënuan 77.000 raste të reja. Por pavarësisht gjendjes së rëndë, presidenti i vendit Donald Trump deklaroi se nuk do ta bëjë të detyrueshme përdorimin e maskës për amerikanët. Në një intervistë për Fox News të premten, ai tha se nuk pajtohej me një mandat kombëtar maskash, duke theksuar se njerëzit duhet të kishin një liri të caktuar. Unë dua që njerëzit të kenë një lloj lirie dhe nuk besoj se nëse të gjithë vendosin mask, gjithçka zhduket ose virusi zhduket. Ndërkohë Brazili vijon të mbetet vatra e dytë më e nxehtë e koronavirusit. Në 24 orë autoritetet atje raportuan për 34.000 raste të reja, duke çuar numrin total të infektuarve në mbi 2 milion. Gjithashtu, ky shtet ka momentalisht edhe numrin më të lartë të vdekjeve ditore. Të shtunën u raportuan për 1.100 viktima të tjera. India po kthehet në një tjetër vatër të nxehtë ku koronavirus po fiton terren çdo ditë. 35.000 raste të reja u shënuan të shtunën duke çuar totalin e të infektuarve në mbi 1 milion. Aktoria bollywoodiane me famë edhe në Hollywood, Aishwarya Bachchan, është shtruar në spital pasi rezultoi pozitive me Covid-19. Fansat kanë nisur lutjet për shërim të shpejtë për të gjithë të prekurit e Bollywoodit me Covid-19. Kryeministri Edi Rama është takuar me përfaqësues të degës së Partisë Socialiste në Vlorë për të nisur përgatitjet e strukturave të partisë për zgjedhjet parlamentare. Mbledhja është zhvilluar larg vëmendjes së mediave në një nga lokalet e Zvërnecit. Në fokus të takimit ka qenë edhe analiza e punës së pushtetit lokal dhe ndikimi që mund të ketë në rezultatin e zgjedhjeve të ardhshme. Mësohet se përfaqësuesit e bazës kanë kërkuar edhe emërimin e një tjetër zëvendës kryetari për Bashkinë e Vlorës. Ndërsa kryetari i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, do të vizitojë ditën e hënë Prishtinën, ku do të takohet me drejtuesit më të lartë të shtetit të Kosovës. Vizita do të zhvillohet pas ftesës së kryeministrit Abdullah Hoti, që ju bë zotit Basha gjatë qëndrimit në Kosovë. Kryedemokrati do të takohet me presidentin Hashim Thaçi, kryeministrin Hoti, kryetarin e kuvendit Vjosa Osmani, si dhe me drejtuesit e partive politike të vetëvendosjes, LDK-s dhe AK-s. Dhe presidenti i Kosovës, Hashim Thaçi, ka premtuar se do të dali pastër nga akuzat e prokurorisë speciale. Këta i e bëri me dije përmes një mesazhi pas kthimit nga Haga. Thaçi ka kërkuar unitet në dialogun me Serbinë dhe ka këshilluar që politika e Kosovës të dalë në një zë përballë botës. Do të dalë
me çdo qelizë time të pastër si loti në fund të këtij rrugëtimi që vazhdon me ju dhe për ju. Pas 30 orë ballafaqimi me akuzat në Hag, presidenti i Kosovës Hashim Thaçi u shfaqi i sigurt në 3 momente të qëndrimeve të tij. E para, siç e kam thënë edhe para se të kapërceja pragun e gjykatës. Historia e lavdishme luftës çlirimtare dhe shtetformimit e Kosovës e pavarur demokratike dhe evropiane nuk mund të rishkruhet nga askush. E dyta, ky proces i radhës është në vazhdim në 22 viteve të akuzave, shpifjeve e fabrikime mbi ushtrinë çlirimtare të Kosovës dhe përpjekjeve të popullit të Kosovës për liri dhe shtet. Dhe e treta, unë që pata fatin dhe nderin të kem rol në luftën dhe në rrugën e pavarësisë e të shtetformimit të Kosovës. Ndjehem sot edhe me i bindur, edhe me i vendosur, sesa përpara këtij ballafaqimi për vlerën e madhe që ka mundimi dhe sakrifica personale për të quar deri në fund zbardhjen e kësaj historie 22 vjeçare. Në adresimin për popullin e Kosovës, Thaçi pati edhe një mesazh për dialogun me Serbinë. Presidenti e vuri theksin tek të qenit unitar, njësoj si në Rambuje, Vjen dhe Bruksel. Duhet i flasim botës me një zë dhe të zhvillojmë dialogun me Serbinë, me një unitet shëmbëllor çfarë keshim në Rambuje, në Vjen dhe në Bruksel. Hashim Thaçi u intervistua për 4 ditë në Hag nga trupa e prokurorisë speciale. Për presidentin e Kosovës pati një njoftim sipas të cilit ndaj tij është gati akt akuza për krime gjatë dhe pas luftës. Thaçi ka premtuar se do t'jap dorëheqje nëse akuza i konfirmohet nga gjykata. Në dialogu Kosovë-Serbi duket se ka dhe qëndrime të ndryshme në politikën e Kosovës. Partia Demokratike e Kosovës e konsideron të nxitur, të paqartë dhe pa mbështetje të nevojshme politike e institucionale takimin e Brukselit mes kryeministrit të Kosovës, Avdullah Hoti dhe presidentit serb Aleksandar Vučić. Në një deklaratë për mediat, ish-ministri i jashtëm i Kosovës, Enver Hoxhaj, tha se PDK nuk është kundër dialogut, por kundër mënyrës se si pala kosovare u qas në këtë dialog. Takimi para 2 ditësh tregoi që Kosova dhe qeveria e Kosovës nuk është e përgatitur as politikisht, as përmbajtësisht për një proces të tillë. Ajo ka hyrë në dialog pa platformë, pa strategji, pa konsenzus, pa koordinim, pa përvojë në këtë proces dhe pas një ekspert. Sipas PDK-s, si pasojë e kësaj qasje të gabuar, Kosova ka rifilluar dialogun me Serbinë pa afat kohor, pa parime dhe pa unitet, duke dëmtuar pozicionin negociues të Kosovës. Të vetmën përgatitje që ka qeveria e Kosovës në një proces të tillë është vetbesimi naiv. Takimi në Bruksel është një goditje ndaj përpjekjeve të gjitha partive politike në Kosovë për të ndërtuar një qëndrim të përbashkët karshi Serbisë në dialog. Ish-ministri i jashtëm tha se takimi në Bruksel nuk duhet të ishte mbajtur në këtë moment, derisa të krijohen rrethanat e përshtatshme dhe të rikthehej presidenti në Kosovë. Kalojmë tani në Maqedoninë e Veriut, aty Bashkimi Demokratik për Integrimin mbetet propozimit për një kryeministër shqiptar si kusht për aleancën me LSDM-n e Zoran Zaevit. BDI-a është e gatshme të koalicionojë sërish me LSDM-n, por kryeministri i ardhshëm i Maqedonisë së Veriut duhet të jetë shqiptar, që të tejkalohen paragjykimet se maqedonasit etnik kanë monopol ndaj pushtetit ekzekutiv, ka deklaruar Artan Grubi gjatë një interviste për mediat maqedonase. Имаше ли можност gospodin Otalla Xhaferi da stane председател на собранието с 10 пратеници? Nëse në vitin 2017 me 10 deputet arritëm që me konsenzus ta zgjedhim Talat Xhaferin si kryetar të parlamentit, përse tani me më shumë deputet shqiptar të mos kemi mundësi ta zgjedhim Naser Ziberin për kryeministër. Por nga koalicioni Aleanca për Shqiptarët Alternativa që fituan 12 deputet, pretendojnë për parregullsi zgjedhore. Në pritje të rezultateve zyrtare të zgjedhjeve, ata nuk preferojnë një koalicion me BDI-n. Unë shoh që ka disponim dhe vullnet mirë për gjithë palëve që BDI-a mos jetë në qeverinë e ardhshme, do ta shohim dhe do ta analizojmë, por mbi të gjitha na interesojnë numrat, shohim si do të jetë.
sulmi kibernetik ndaj sistemit për publikimin e rezultateve të zgjedhjeve nga ana e KSZ-s ka hapur çështjen e sistemeve të sigurisë së institucioneve shtetërore, që si duket nuk kanë nivelin e nevojshëm të mbrojtjes. Për këtë shkak, shumë parti kanë dorëzuar vërejtje në KSZ për parregullsi zgjedhore, por edhe gjatë numërimit të votave. Kompania e prodhimit hekurit Kurum akuzohet nga media turke se është përfshirë në një skandal në Turqi. 100 milionë euro dyshohet se janë marrë kredi duke mashtruar në total 33 banka në Turqi, në Angli, njëkohësisht edhe në Shqipëri. Media turke e kanë konsideruar si mashtrimin më të madh bankar të 10 viteve të fundit në Turqi, një aferë ku dyshohet se është përfshirë një ndër kompanitë më të njohura të sektorit të prodhimit të hekurit. Çështja ka mbërritur tashmë në gjykatë dhe sipas gazetës turke Sabah, bëhet fjalë për kompaninë Kurum Demir, e cila ka operuar në Shqipëri përmes kompanisë Kurum International SHA. Sabah shkruan se prej mashtrimit kanë rënë 33 banka në Turqi, Shqipëri dhe Angli, përmes kredive që arrin në rreth 400 milion euro, raportojnë gazetarët turq. Kompania Kurum Demir i përket biznesmenit të njohur Hasmet Bedi Kurum, i cili ka qenë më herët edhe pronari i ekipit të futbollit të Beşiktaşit në Turqi. Sipas gazetës, kompania është paditur në gjykatë nga 14 banka turke për mashtrim. Bëhet fjalë për shuma të konsiderueshme të marra si kredi, rreth 191 milion euro përmes bilanceve fiktive, ndërkohë që media turke shkruajnë se kompania ishte duke falimentuar. Sabah shkruan se të njëjtën skem mashtrimi, kompania turke e ka ndjekur edhe në Shqipëri përmes Kurum International SHA, ku ka marrë 210.3 milion euro kredi nga 5 bankat shqiptare, edhe pse me bilance negative. Drejtuesit e kompanisë dyshohet se janë të përfshirë në vepra të rënda penale si mashtrimi dhe pastrimi i parave. Në korrik të 2017-s, prokuroria e Elbasanit ka kërkuar arrestimin e 2 zyrtarëve të kompanisë Kurum, me dyshimin se kanë krijuar një skem mashtrimi me rimbursimin e tatimit mbi vlerën e shtuar. Sipas autoriteteve, dëmi llogaritet deri në 1.5 milion dollar, ndërsa 2 zyrtarët janë Koray Zejtinoglu, ish administratori i kompanisë, dhe Yücel Aksu, ish drejtori i skrapit. Gjithashtu, po me kërkesë të prokurorisë së Elbasanit, gjykata vendosi atëherë sekuestro mbi llogaritë bankare të kompanisë Kurum. Një parcel me bim narkotike, kanabis sativa është zbuluar në një fshat të thellë të Skraparit. Policia bën me dije se në vim të kontrollit pa ndërprerje të territorit nga toka me grupe kontrolli dhe nga ajri me dron kanë konstatuar të kultivuara në territorin e fshatit Lybesh në pronë publike bim narkotike kanabis. Në prangat e policisë kanë përfunduar kryeplaku i fshatit me akuzën e shpërdorimit të tyre si dhe një 59 vjeçar për mos kallëzim krimi. Në kërkim është shpallur edhe një 32 vjeçar për kultivimin e bimës narkotike. Zeqoj Partia Demokratike ka publikuar disa pamje që sipas saj përkasin plantacioneve me kanabis në Tepelen, në Vlorë dhe në Kukës, por ministri i Brendshëm Lesha i cilësoi fiasko fotot, pasi sipas tij parcelat janë shkatruar nga ana e policisë së shtetit. Demokratat akuzuan kryeministrin Rama se po vën në zbatim një skenar të ngjashëm të viteve të shkuara të mbjedhjes masivisht të kanabisit në vend. Sekretari për çështjet ligjore Çlirim Gjata publikoi disa foto që sipas tij tregojnë plantacionet me drogë nga veriu në jug. Është një parcel me kanabis e bërë së fundmi në Kukës. Kjo tjetra. Është një parcel me kanabis në Tepelen. Janë parcela me kanabis në Labëri, në Vlorë, edhe me sera këtu. Kështu vazhdojmë në malësinë e Dugagjinit, në malësinë e Krujës, në Dibër, në fshatat e Gramshit, Beratit, në Skrapar, madje edhe në periferi Tiranës, Matandajtit. Sipas Elis Blu, bosët e drogës gëzojnë mbrojtjen politike të kryeministrit, pavarësisht çka shkruhet në raportet ndërkombëtare. Nuk ka as edhe një arrestim të vetëm të trafikantëve të drogës, as një shef të shkarkuar policie, me gjithë premtimin pompos të Sandër Leshit. Përgjigja është fare e thjeshtë. Policinë e pengon ministri i Brendshëm, i cili është në shërbim të paktit të Edi Ramës me trafikantët e drogës. Në kundër përgjigjet e akuzave të Selis Blu, ministri i Brendshëm Sandër Leshaj thotë se Partia Demokratike e ka humbur të drejtën morale për të drejtuar gishtin ndaj kujdo për këtë çështje, pasi janë themeluesit dhe shfrytëzuesit e kanabisit në fshatin Lazarat. Ministri Lesha i cilëson fiasko të demokratëve fotot e publikuara, pasi sipas tij policia e shtetit ka shkatruar prej 2 ditësh jo vetëm 2 parcelat, që me sa duket i kanë dhënë ndonjë kultivues si lidhje biznesore të vetë Partisë Demokratike, por njëherëzi janë shkatruar edhe 10 parcela të tilla në të gjithë vendin.
Gjykata kushtetuese nuk do ta ketë kworumin për të marrë vendime edhe për disa muaj të tjerë. Këshilli i emërimeve në drejtësi ka rrëzuar 6 kandidat pasi nuk i plotësonin kriteret, ndërsa 3 të tjerë janë tërhequr vetë. Plotësimi i gjykatës kushtetuese me numrin e nevojshëm të anëtarëve për ta bërë atë funksionale në vendimarrje do të jetë i pamundur edhe për disa muaj. Kjo pasi ka dështuar procedura për zgjedhjen e kandidatëve për 3 vende vakante në këtë gjykatë. Këshilli i emërimeve në drejtësi në mbledhjen e tij të fundit nuk ka mundur të miratojë asnjë nga emrat e paraqitura më parë. Nëpërmjet një njoftimi, KED bën të ditur se ka vendosur përfundimin e procedurës së verifikimit, vlerësimit, pikëzimit dhe renditjes për shkak të tërheqjes së tyre nga kandidimi të 3 kandidatëve, Klodiane Rado, Prel Martini dhe Envi Hicki. KED nuk i bën të ditura arsyet e tërheqjes së tyre, ndonse mësohet se ata i plotësonin kriteret. Ndërkohë që KED ka vendosur ndalimin e kandidimit për gjyqtar në gjykatën kushtetuese të 6 kandidatëve të tjerë, të cilët konkuronin për disa vakanca në të njëjtën kohë. Ata janë Besnik Muçi, shkarkuar nga Vetingu, Ardita Ursula, Shaqir Hasanaj, Vjosa Bodo, Vasil Bendo dhe Ded Kasneci. Sipas KED-s, këta kandidat kanë patur mangësi të një apo disa kushteve të parashikuara nga kushtetuta dhe ligji. Në këto kushte, institucionet që kanë të drejtën e zgjedhjes së anëtarëve për 3 vakanca në gjykatën kushtetuese, përkatësisht 2 presidenti dhe 1 parlamenti, do duhet të rishpallin edhe një herë hapjen e procedurës për aplikime të reja. Aktualisht gjykata kushtetuese ka vetëm 4 anëtarë, ndërsa për të krijuar kuorumin e nevojshëm për të shqyrtuar çështje dhe marrë vendime, i duhen minimalisht 6. Një lojë e rrezikshme në internet e ngjashme me balenën blu që qarkulloi pak kohë më parë, duket se ka kthyer dhe shqetësimin e autoriteteve policore, të cilat janë drejtuar prindërve që të bëjnë kujdes me fëmijët e tyre. Një lojë e rrezikshme që nxit fëmijët drejt vetvrasjes po qarkullon në internet. Është e ngjashme me balenën blu dhe sipas policisë së shtetit, quhet Jonathan Galindo, i njohur ndryshe edhe si Cursed Goofy. Ky është personazhi i përshkruar si një njeri i veshur me një mask qeni Goofy dhe është i lidhur me sfidën balena blu. Personazhi Jonathan Galindo aktualisht është i pa identifikuar, por profili i parë i përdorur për këtë qëllim vjen nga platforma sociale TikTok. Fatmirësisht deri tani nuk është konstatuar asnjë rast i tillë në vendin tonë. Dhe njoftimi i policisë ka pasur për qëllim paralajmërimin për prindrit. Përdorues anonim në internet krijojnë profile duke përdorur emrin Jonathan Galindo dhe duke përdorur imazhe të ndryshme të Cursed Goofy. Më pas ju dërgojnë mesazhe grave dhe fëmijëve përmes rrjeteve sociale, duke i pyetur nëse dëshirojnë të luajnë një lojë. Nëse personat pranojnë të luajnë, kjo sfidë mund të zgjasë 50 ditë me 50 sfida të ndryshme, dhe si përfundim sfida e fundit mund t'i çojë deri në shkaktimin e vetvrasjes. Personat më të prekur janë fëmijët e moshave nga 10 deri në 18 vjeç. Sipas ekspertëve të krimit kibernetik, pjesëmarrja në këtë lojë nxit tek fëmijët pa gjumësinë dhe mosushqyerjen. Mbyllja e kufive me Shqipërinë nga vendet e huaja është duke sjellë një falimentim të agjensive të cilat operojnë drejt për drejt me turizmin. Shqiptarët gjenden të izoluar dhe askush nuk mund të largohet për pushime në një shtet tjetër, ndërsa numri i turistëve të huaj është disa herë më i pakët se një vit më parë. Agjencitë turistike që ofrojnë paketa jashtë Shqipërisë thonë se humbjet janë kolosale. Aktualisht ka nisur fluturimet me charter vetëm në Turqi. Qëndrojnë të hapur për shqiptarët, si thash Turqi, Maqedoni dhe Kosovë. Numrat në raport me fluturimet që kanë qenë janë deri në 10 herë më pak. Që të mos bllokohet aktiviteti i turizmit, por dhe që të shpëtohet nga falimenti i biznesi që ofron shërbime turistike në Shqipëri, ekspertët propozojnë që shteti shqiptar të negociojë me disa vende potenciale që kemi shkëmbim turistik, për të ofruar edhe testimin e shqiptarëve që largohen ose turistëve të huaj që vinë këtu. Zgjidhje shumë e mirë do të ishte që turistët të paguanin një tarifë sa është edhe kostoja e tamponit për të bërë testin. Mirda Imajami thotë se edhe pse ka turist nga Kosova dhe Maqedonia e Veriut, kontributi tyre në ekonomi është i ulët, pasi nuk klasifikohen si turistë që shpenzojnë shumë. Mungesa e turistëve nga shtete të tjera me potencial më të lartë ekonomik sjell një tkurrje shumë të madhe të shpenzimeve të turistëve. Leje nga qeveria polake dhe vazhdojnë fluturime charter nga Ukraina dhe nga Bielorusia. Për periudhën qershor-gusht 2019, 3.3 milion vizitor hynë në Shqipëri nga vendet e tjera me destinacion pushimin, 54% të cilëve
ishin shtetas nga Kosova dhe Maqedonia e Veriut. Moratoriumi i gjuetis pritet që të zgjatet edhe me 5 vite të tjera. Moratoriumi që ndalon gjuetin e kafshëve të egra përfundon në vitin 2021, por Ministri i Mjedisit dhe Turizmit Blendi Klosi është i mendimit se ky moratorium duhet të shtyhet edhe 5 vite të tjera. Këtë ide ai e parashtroi në Divjak, ku gjendej për inaugurimin e spitalit të shpendëve. Unë do të loboj fort që në vitin 2021 të rivendosim përsëri moratoriumin 5 vjeçar të ndalimit gjuetis dhe së bashku me moratoriumin për ndalimin e prerjes së pyjeve të jemi në një vend i cili mbron në mënyrë të theksuar natyrën shqiptare. Efektet e moratoriumit sipas ministrit janë të qarta teksa shikon ndryshimin në florën dhe faunën e vendit, rritja e konsiderueshme e numrit të shpendëve dhe kafshëve të egra. Gjithashtu ministri kërkoi nga strukturat përkatëse që të vijojnë monitorimet për ata që mbajnë të izoluara kafshë të egra dhe në restorantet që tregtojnë mishin e këtyre kafshëve. Liderët e Bashkimit Evropian janë ende pa një marrëveshje se takon fondit të rimëkëmbjes pas pandemisë COVID-19. Liderët e Bashkimit Evropian po diskutojnë sot në Bruksel planin e rishikuar të rimëkëmbjes ekonomike pas pandemisë për Unionin të propozuar nga presidenti i Këshillit Evropian, Charles Michel. Në planin e rishikuar, pjesa e granteve falas nga 500 miliard parashikuara do t'ulet në 450. Fillimisht, fondi rimëkëmbjes për 750 miliard euro ishte parashikuar të ndahej në 500 miliard euro grante dhe 250 miliard kredi. Por kjo çoi në një debat të madh mes liderëve të vendeve të Bashkimit Evropian. Grupi i vendeve konservatore, që përveç Hollandës përfshin Austrinë, Suedinë, Danimarkën dhe Finlandën, kërkon që bashkëngjitur me grantet falas të ketë edhe kushte dhe kontroll të rrept mbi shpërndarjen e parave. Gjithashtu këto vende kërkojnë përqindje më të lartë të kredis për vendet më të prekura nga kriza, të cilat kanë edhe fondet më të mëdha të rimëkëmbjes. Por, automatikisht, Spanja dhe Italia, si dy vendet më të prekura nga pandemia, kundërshtojnë monitorimin me argumentin se do të bllokonte procesin. Mbetet të shihet nëse do të binden vendet e pasura veriore, pasi kryesuesja e tyre Hollanda një ditë më parë vuri veton, duke çuar dhe në dështimin e negociatave. Bashkimi Evropian po përpiqet të arrijë një dakordësi edhe për buxhetin 2021-2027, i cili parashikohet të jetë mbi 1 trilion euro. Ditët kur temperaturat ishin disi më të freskëta kanë ardhur në fund, pasi nga kjo e diel do të jenë ditët e të nxehtit afrikan. Edhe pse fundjava nisi me vranësira, dita e diel do të rikthejë motin e kthjellët të qëndrueshëm. E diela do të jetë me më shumë kthjellime dhe kemi rritje të lehtë të temperaturave ku maksimumi do të jetë 35 gradë Celsius. Përjashtuar skajin verior ku do të kemi sërish zhvillim të vranësirave, duke na sjellë dhe rreshje të izoluara shiu. Java e ardhshme do të ketë rritje të temperaturave me disa gradë, si pasojë e masave të nxehta ajrore nga veriu i Afrikës që do të pushtojnë Ballkanin. Pritet që nga mesjava dhe në vijim të kemi temperatura mbi 38 gradë Celsius, në ndonjë zonë të veçantë dhe 39 apo 40 gradë Celsius. Për ata që pushimet e verës i kanë rezervuar deri në fund të korrikut, lajmet janë të mira. Mo të kthjellët me diell dhe temperatura të larta, pavarësisht se javën e fundit do të kemi një freskim të lehtë të motit, por që temperaturat do të mbeten rreth vlerës 36-37 gradë Celsius. Sipas sinoptikanëve, edhe pse ky muaj do të mbyllet pak më i freskët se korriku i vitit të kaluar, sërish do të shënojë temperatura të larta. Kemi ardhur në fund të këtij edicioni informativ, ju uroj të gjithëve natë e mirë.